Po kam gataruar emri një kolege stil me të dashur në tim që i kam qenë një mesaj, video mesaj turqisht. Se kam pas të emrat të njëjtë. Po së mja që të dashur në stonja ke që kolege. E kam që kolege. E ke që turqisht. Po, po nuk ka qenë mesaj i turqa. Po, unë i kam quar shefit tim një mesaj. Gabimisht një foto që ja kisha nis dikujt tjetër, i vajti shefit. Fotoja nuk ka rëndësi, po ishte e turpshme. Jo, ishte e turpshme. Edhe fotoja ka rëndësi. Edhe fotoja ka rëndësi. Okej, fotoja ishte, unë zakonisht selfit e mija, kur i bëj nga sipër. Dhe gjithë trupi, si qisha. Në klasa me tesha. Si? Në do klasa me tesha. Po, fotoja deshte rëndësinë dhe unë trupin i kam dërguar shefit, nuk e kam dërguar personit të fjallë që kam lidhje. Që kaq? Atëherë unë i kam dërguar... Në vend... Prit, shkurt kolovarit. Unë në vend t'ja qoja, në më thënë të dashur që kam pas lidhje, një foto që kam qenë në plazh e qova në grup të punës. Pa dashë, në plazh thash me bikini, nuk thash lagurish. A pra? Unë me kalëcu për mje morë, zakonisht gjithë morë, kujna t'i shkruj kujtja, baj, s'ka morë këtë. S'ka morë për ju, për ne. Po, a do me thonë qëta që? Unë veqë me bëa e që, ja unë bëa që e jësë i. Që kësta në mbje gabim që një bëa. Us i, ja unë bëa. Aje, i. Për të zëtë, një e të një shonë se mesashtë në temë mëse bëa. Për në me ki, zakonisht gjithë ja baj gjithë që nësë e trusë okej, del qaj e fjallë, jepi. Edhe mu më ka ndohë një rast se ja kom dërgu dikuj një foto që asë u do, shë adin lakore që ja kom dërgu dikuj tjetër, vëndë se me ja dërgu frajej tam, ja kom dërgu një shoki tam. Edhe pe asaj dite më vjen tërë pitina. Usë mbaj me të kem gaturua në i mesaj në të përpshëm. Mua më thua, s'ka më bërë qa? Jo, unë dhe kam t'iksimi, le t'zoj 2-3 herë mesajt të parë se kam njështë. Jepi gjesti. Po s'ka më nëjë mesajt të turpë shumë. Së me thonë t'je njëri pa gabim, apo? Jo, gabim e bëjt votë të turpë shumë ja. Shumë t'kem gaturua një mesajt këshu. Po, tre gove... Kushe ka rralën? Unë. Folë. Unë kam që video të bashkan gjitë me mesajt. Qa ka qenë? Njanës, që e kishim lanë për t'ik në hotel nesëme. Ja kam që i shojëstime, se ka qenë afer afer. Figurisht të shok. Tregu me sinqes, ka kam po. Unë kur kom qenë shqipim prove që për aqica, jerë, pa dashe desha me që dikujt i foto këshu me rizel të pije, ke pasysh bari, atere, a qova pa dashe kësajt. Po kjo mu mate më vrojtim që gjast me do vëndjekë shkollën, zdo largosh, jash veni, zdo bësh më kësë dhe bësh më. Resi capi, ki ka sapi. Unë me thonë drejten t'ja qua sajtë edhe... Kjo ka qenë një nga turpshme, se turpshme këna bo pjotë më do... Më turpshme, ja. Kurse unë ishi të dy të jetë a hema. I dërgoha kokles barës njërës. Në kështë të dy jetë a hema, dhe kënje, unë vetë me t'ju flasin, thoshe. Kokle gërëci. Nuk t'a dërgoha kësa, kësa dërgoha kësa, dërgoha kësa, dërgoha kësa. Se më nga trova dhe njëra, unë e përre që e përre. Qëse, Fatmire? Vëra duat në kokë. Aga, shumë nga... Jo, kështë alan me pi kafe më gjësë, kështë e qështë e punë, mi një i serios, edhe... Na e kena amunë në shova, ne i kam mirë dita, i shkujta me sash... Nga që doshme me qa korek në punë, amunë në shove... Morën telefon të aje shmenta, sa kua më ndonë? Kur e të pashma sa ne kështë nga trova unë me i në dhe...